Mirë se u gjeta. Lënda që du të marim sot është diturin natyre dhe temat janë burimet artificiale dritës dhe pasqyrimi i dritës. Si fjalë kyçe do të kishim dritë, burim natyrore të dritës, burim artificiale të dritës, pasqyrimi i dritës dhe pasqyra. Do të rikujtojmë nga herët e shkuara. Për të parë, duhet dritë. Për në një ambient të errët, ne nuk mund të shquajmë asgjë. Kurse në një ambient të ndryçuar, ne arrim të shquajmë gjithçka që ndodhet brenda ti. Drita vjen nga një burim i caktuar dhe këto burime të caktuara mund të jenë i pari dhe qendrori është dielli, më pas mund të kemi qiriun, sobën, tek ajo bën flak, llampën, elektrikun e dorës. Burimet e dritës janë shumëta dhe sapo ja u përmenda. Kur nuk ka dritë, ne themi ndryshe është errësirë. Është e rrezikshme të shikojmë drejt për drejt dritën e diellit, pasi rrezet e tij ultraviolet na dëmtojnë në shikimin dhe na japin pasojë në menaxhimin e organit tonë të shquarit. Burimet e dritës. Burimet e dritës i ndajmë në dy lloje, në burime artificiale dhe në burime natyrore. Pra nëse do të mbani të mend, do të kishit që burimet natyrore dhe artificiale nuk janë gjë tjetër veç se burime të dritës. Burimet e dritës. Burimet natyrore të dritës janë trupa që prodhojnë dhe ndriçojnë në dritën e tyre. Pra prodhojnë dhe ndriçojnë dritën e tyre. Në këtë rast, ai që prodhon i pari dhe ndriçon dritën e tij dhe ndriçon gjithë hapësirën e planetit tonë është dielli. Më pas burimet të dritës natyrore janë yjet dhe fosfori. E dini ju ku e gjejmë fosforin? Nëse shikoni me kujdes figurën, i gjithë pylli është i mbyllur, i mbushur, i ndriçuar natën nga xixëllonjat. Besoj se në pranverë tek ato dalin ju e keni parë që me ndriçimin e tyre i japin shumë bukur dhe shumë atmosferë fenomenit në pyje. Prapa e dini se, nëse do thosha e dini se burimi kryesor i dritës për tokën, planetin tonë është dielli dhe dielli nuk është gjë tjetër veç është një trup i madh kozmik, i skuqur dhe temperatura në të është tepër e lartë, gati rreth 60.000 gradë Celsius. Sasia më e vogël e energjisë së dritës quhet foton. Pra, edhe një herë, nëse do t'ju pyesja ç'quhet foton, do të dëshiroja që të kisha përgjigjen nga ju. Sasia më e vogël e energjisë së dritës. Dhe tek ju kam dhënë një diell të madh në ekran, ju them që dielli nuk është gjë tjetër veç se burimi kryesor i dritës për planetin tonë. Burimet artificiale. Tek tham që kishin burime natyrore, tani erdhi rradha të themi dhe të përmendim burimet artificiale. Burimet artificiale të dritës janë trupa të cilët në të cilët çfarë reflektohet drita. Burimet artificiale të dritës janë ato që ne i prodhojmë dhe i kanë zbuluar njerëzit në kohra që nga lështësia e deri në ditët e sotme. Në burimet artificiale të dritës ajo që kam zgjedhur t'ju përmendosh qiriri, dhe besoj se të tërë keni parë një llamp qiriri, më pas është një llamp me vejguri dhe këto janë pjesë të ndryshimeve të epokave të ndryshme zhvillimeve shoqërore historike të planetit ton, si dhe drita lazer. Tek dy të parat mund të jem në dyshim nëse ndonjëri nga ju i ka parë qiririn patjetër, llampat po ashtu. Pra ajo çka ju mund të përdorni si brez në ditët e sotme është lazeri. Drita që ju keni, edhe un kam një lazer, nëse shikoni me kujdes në ekran, un kam një dritë të vogël. Ky është shpërndarja, pra drita e kuqe është një shpërndarje me lazer në aparaturën që mua më bën ndërrimin e slajdeve. Cilat objekte mendoni se pasqyrojnë dritën. Pra kujdes, drita pasqyrohet. Dhe objektet që mund të pasqyrojnë dritën, e para është pasqyra që ne kemi në familjet tona, të cilat pasqyrat ne na mundsojnë të shikojmë në vendet vështira, të gjejmë pozicionimin. Pse vetëm në vendet vështira? Në këtë rast po, në vendet vështira. Po të shikoni me kujdes, besoj se keni qenë të tërë tek dentisti dhe tek ai kërkon të shikojë të hapsirat e brendshme të gojës tuaj, përdor një lugë e cila është me pasqyrë për të hyrë brenda dhe për të parë distancat, pra për të ndodhur pasqyrimi i dhëmbit tuaj në pasqyrë të cilin e ndihmon mjekun për të parë problematikat tuaja shëndetësore të pjesës së sistemit oral. Objekte. Objekte të ndryshme. Objekte të ndryshme tek ju përmenda vajtjen tek dentisti dhe pasqyrat që ai përdor për të parë hapësirat e gojës, ne mund të përdorim pasqyra për të parë veten. Dhe ju dini shumë mirë që pasqyra e reflekton veprimtarin. Në këtë mënyrë, drita që hyn, dhe në këtë rast po marrim dritën e gojës tek jemi tek dentisti, drita që hyn
në gojë ndryshon drejtim dhe largohet pranë saj. Në këtë rast kemi një shëmbullim tjetër të pasqyrimit. Ndiqeni me kujdes. E ka marr lugën ose aparatur veglën e tij të dentare, ka vendosur në gojën e fëmijës dhe ka kërkuar të gjej problematikën që ai ka. Pasqyrimi I pjesës së lartme dhe shikimi në pasqyrë bën që zotëria ta ketë më të lehtë menaxhimin. Thyerja e dritës. Tek themi thyerja e dritës, kuptojmë që drita thyhet. Dhe tek drita thyhet dhe thamë që në shpejtësinë, shpejtësia e saj është shumë e madhe dhe mënyra e ndarjes së saj është në vijë të drejtë. Megjithatë ne mund ta përthyejm atë. Fotoja e montuar tregon dritën që vjen nga burimi, dhe po të shikoni, ky mund të jetë një libër dhe me të ku që është drita që vjen nga burimi. Më pas ajo bie mbi objektin dhe çfarë bën? Drita pasqyrohet. Dritimi I dritës e ndryshon me anë të pasqyrimit. Sipërfaqja e pasqyrës është gjithmonë si e lëmuar. Pra, drita tek bie në një sipërfaqe, drita shpërhapet. Tek shpërhapet si, shikojeni, ardhja e dritës është me të kuqe, po kthimi mbrapa I saj në pasqyrim në shpërhapje është me ngjyrë më të lehtë se e kuqja. Dhe në këtë rast ne do të kemi shikoni ardhjen nga vjen drita nga burimi dhe tek dela jo më shqyrgjet dhe pasqyruar në anën tjetër. Edhe njëherë po I hap rrugë ekranit që ju të keni më të kujdesshëm vëzhgimin e mënyrës së thyerjes së dritës mbi një objekt. Ja, drita që vjen nga burimi bie mbi sipërfaqe dhe këtu kemi shigjeta tek vjen dhe shigjeta tek del, pra drita e pasqyruar. Çfarë janë shigjetat e vogla? Shigjetat e vogla nuk janë gjë tjetër veç se drita. Çfarë bën drita në këtë moment? Shpërhapet, fillon shpërndahet dhe kjo na ndihmon që ne të shohim më mirë. Thyerja e dritës. E marrim në një grafik tjetër për të qenë më të qartë lidhur me. Ky është objekti që ne duam të shikojmë. Ky është rrafshi dhe pasqyra. Pra kjo pjesa këtu nuk është gjë tjetër veç se pasqyra, shikoni objektin. Objekti bie mbi pasqyrë dhe në këtë rast do ishte dhëmbi në tek ne shkonim tek dentisti. Pamja e dhëmbit bie mbi pasqyrë dhe më pas ç'bën? Kthehet për të parë nga syri I dentistit. Kjo nuk është gjë tjetër veç se thyerja e dritës. Ai dini se. Ai dini se dhe besoj se keni dëgjuar dhe lexuar për teleskopun dhe në këtë rast ne do të marrim teleskopin kek I cili është I vendosur në Hawaii. Ai ka një larmi të madhe pasqyra është të vendosura në të lakuara me një diametër prej 10 metrave. Çfarë bëjnë këto pasqyra të vendosura në të? Ai grumbullon dritën e dobut që vjen nga yjet e largët, por pas ka një synim. Në grumbulloka dritën e diellit e cila vjen e fort nga largësia. Ai grumbulloka dritën e yjeve e cila është e dobët dhe vjen nga shumë larg. Astronautët amerikan kanë vendosur një pasqyrë në hën, pra ju e dini që njerëzit kanë mbritur në hën shumë vite më parë dhe pse kanë vendosur të pasqyrë në hën? Kjo pasqyrë nuk bën gjë tjetër veç se reflekton rrezet lazer të dërguara nga toka, pra ç'ndodh nga toka nisen disa rreze lazer. Pasqyra ndodhet në hën, pra nisin rrezet. Rrezet pasqyrohen në pasqyrë dhe në këtë rast largësia që ato do të marrin nga toka deri në hën është tepër e madhe. Gati 400 mijë kilometra distancë tokë-hën për vendosjen dhe marrjen e pasqyrimit të hënës. Detyrë shtëpie. Tek vjen detyra e shtëpisë do të kërkoja dhe do t'ju rikujtoja edhe një herë. Tek shigjetat vinë në drejtim të pasqyrës dhe rrafshi I zi është pasqyra. Ato çbëjnë përthyer në pasqyrë dhe shpërndahen në anën tjetër. Pra detyra e shtëpisë do të ishte bëj një vizatim që tregon si përhapet drita nga burimet të pasqyra. Pra burimi e sjell në pasqyrë dhe më pas e përhap atë deri tek syri juaj. Çfarë do të kishim? Rrezet e dritës tregojnë dhe ju duhet I tregoni ato gjithmonë nëpërmjet shigjetave, ashtu siç është dhënë dhe në foto. Mbaruam. Mbaruam dhe për sot dhe ju uroj gjithve një ditë mbarë në vazhdim. Kalofshi bukur.